the top in the two thought about any sopa. Tashi ky modi është kandidati tjetër i jebi që ta dini. Tashi mendojni mirë kandidatët të performojnë mirë se ka shumë modi si mi as në vaktit. Hajde na ka ikur vakti për momentin. Mori modi. Hajde jebi. Jebi, hajde. Hopa. Jebi topin. Shpejtë me. Bre, më lërë qupën tja. Ua, më lërë qupën. Ua, ua, buda vaj. Po se kam asë afsh, mora asë cikre se kam. I kebi mere topi se ta mora topi. Shpejto, ha, topi, shpejto, shpejto. A se ta tërgjohu, që fot ashe. Shpejto tjale i cikë vëndin, thot e rdi këtu ajo pjeshka. Qipi, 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 Ha, de fapt așa e tot. Ha, de ce tot flas? Ha, de flas în pașc. Bach, bach pe gii pe sic. Haide mă pieșca, haide tot. Modi, și cum tu și cum se ruan ambientul? Modi, și cum tu? Modi. E, po, si tan matan în ban. Tu more. Modi, more, modi. Haide ikim ne baby. Haide ikim baby. Ebi ikim ne mama. Haide lu și pe top. Hajde mama, te mama, tu bishë ky modi është qik shu interesant. Bravo! Meri topin modi! Bravo, Ebi, bravo! Priti qik marri qik erë, thot ajo, se ja ka lena ty modi. Shive si jala modi, pjeshkë, si ja urdoj jala dhe ajo. Se qa i tha ta shi. Qa ke ngrën për dreki, tha ka kaleca, i tha. Edhe unë mi pjeshka pesh të ingrë. Emi, erë, Ebi? E, mo, se u dashurove aty, hajde! O, i! Hajde, se nuk të bëri ashtu, hajde! Jomi që ashtura e bit. Hajde, mo, hajde! O, i bitë që i lija, sa, ati, ati, ati. Ua! Pa, mo, se u dashurove fare, mo, dashurove, u dashurove. Edhe pukë, ma futë në gocën mes, tashi. Yes, yes! Mama, jo! Modi, jo! Jo, se se kemi asë të vaktit! Ure, ure, Modi, ure, Modi. O, që mëndë, më mama. Modi! Modi! Ure, Modi! Mama, kapi topi se të kapi Modi! Shpejnë, mama! Ruaj, këta unë thote, për të kapur topin dhe shme bëri copash. Ure,